Ajo është padyshim një nga nyjet lidhse në qytetin e Durrësit. Njihet nga të gjithë si zona e Urës së Dajlanit. Qarkullimi i ndërtimjeteve, afërsia me portin e Durrësit e bëjnë atë zonën me impakt të rëndësishëm në qytetin bregdetar. Gjatë fundjavës zona është pastruar totalisht, duke kthyer një imazh pozitiv në sytë e qytetarëve. Aksioni i pastrimit që është ndërmarrë ditët e fundit nga bashkia e Durrësit ka mbritur edhe në këtë zonë. Punojësit e pastrimit janë parë në teren, duke kryer pastrimin e zonës, larjen e mbikalimeve dhe heqjen e mbetjeve në nur. Pamjet e marra nga Adrianet këtë të shtunë tregojnë imazhin që ka zona. Ditët e fundit duke se bashkia e Durrësit i ka hedhur syt në problematikat mjedisore në qytet. Një nga pikat ku është ndërryr është pikërisht dhe kjo qeshini, ura e Dajlanit, e cila sot është e pastruar dhe ajo që urojmë është që kjo mos të mbetet thjesht një nismë.